Lagja më e re në Korçë, ky është kompleksi Miri në qytetin e Korçës. Dhe prapa pallatit të parë përballë West Parkut, do me thënë këtu është Bari, Neptuni, Xhamboja, prapa pallatit të parë, ndodhet kjo qendra jonë tregtare gjigante, komplet katin e parë të këtij pallati e kemi vetëm ne, nuk kemi asnjë dyqan tjetër ngjitur. Tek ne do të gjeni dhe vende parkimi. Qendra tregtare është shumë e madhe dhe ka shumë, shumë gjëra të bukura vetëm për çuna. Shikoj edhe njëherë më qartë se ku ndodhet qendra jonë tregtare gjigante. Ndodhet mbrapa pallatit të parë përballë West Park. Shikojni mirë. Është ky pallati këtu, mbrapa këtij pallati ndodhemi ne. Kjo është qendra tregtare, e theksoj edhe njëherë që komplet katin e parë të këtij pallati e kemi vetëm ne dhe nuk kemi asnjë dyqan tjetër ngjitur. Është qendra tregtare më e madhe në qytetin e Korçës, me veshje vetëm për çuna, oferta ekstreme dhe reale.